Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Tim sonte kemi efikasitetin e kuvendit. Në fakt kuptohet kohëve të fundit kemi parë numër të madh, numër të shtuar të seancave të kuvendit të Kosovës, të interpelancave edhe të mbledhjeve tjera kur nuk ka pas në rendite ligje, edhe nuk është që janë marrë vendime, kanë qenë më shumë debate. Në anën tjetër i kemi spaku 2 muaj intenziv të negociatave se si të tejkalohet demarkacioni, që është një prej çështjeve të cilat nuk po tejkalohen që tash 3 vjet, edhe nuk ka afat nëse mund të vi prap javën e ardhshme ose gjatë marsit në rendite në kuvend, po ashtu do të flasim rreth asaj se çka në fakt është prioritet për kuvendin ditëve dhe javëve të ardhshme, pas parasysh kërkesat që janë ndaj kuvendit Kosovës për kalim të ligjeve, qoftë kërkesat nga qeveria, qoftë nga instanca tjera. Këto dhe tema tjera do t'i diskutojmë në studio, do të prezantojmë mysafirët në të majtën time, fillimisht Bilall Sherifin nga Nisma. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Me mua në studio është edhe deputeti i LDK-s Arben Gashi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Në djathtën time do të prezantoj Visar Rushitin nga Demokracia Plus. Përshëndetje, mirë se erdhët, Visar. Përshëndetje, faleminderit. Disa për këtyre seancave që i përmenda, që kohëve të fundit thash kanë prodhu debate dhe zhurmë shumë, përmendën edhe në storin hyrëse për t'ju kthyer më pas pjesës së parë të debatit. Nëse shikohet aktiviteti i kuvendit të Kosovës këtë vit, del që në janar është mbajtur një seancë rregullt dhe një seancë jashtëzakonshme për cilësinë e ajrit, nga e cila nuk ka dalë pothuajse asgjë. Në shkurt janë mbajtur 2 seanca solemne, ajo për nder të presidentit sloven dhe për vjetorit të pavarësisë, kurse kohëve të fundit janë mbajtur seanca të jashtëzakonshme ose interpelanca për nder të epopesë UÇK-s, interpelancë për rastin e Arben Gashit, pagat e zyrtarëve të lartë, përjashtimin e agjencisë së akreditimit nga Regjistri Evropian i Cilësisë në arsim të lartë dhe sot me rastin e 8 marsit u diskutua për dhunën në familje. Përgjatë kësaj kohe ka pasur tentime dhe dështime që në kuvend të ratifikohet demarkacioni i kufirit me malin e zi, një prej temave që politikën e ka bllokuar në qorsokak që 3 vjet dhe qytetarët i ka bllokuar pa liberalizim të vizave dhe të drejtë të lëvizjes së lirë në Evropë. Me fjalë tjera, kuvendi mblidhet atëherë kur nuk ka ligje për të miratuar dhe atëherë kur nuk ka vendime për të marrë. Kjo ka bërë që monitorues të punës së kuvendit të nxjerrin shifra shumë të ulta të ligjeve të miratuara, disa prej tyre madje ligje vitale që kanë të bëjnë me marrëveshjen e stabilizim asociimit ose dokumenta tjera që janë të rëndësishëm për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Për aktivitetin e ulët të kuvendit, madje ankohet edhe qeveria, duke pohuar se ligjet ose emrimet pikërisht në kuvend ngadalësohen përderisa qeveria po i proceson ato me shpejtësi. Nëse kuvendi është bllokues i proceseve politike, apo shtëpia e vërtetë përfaqësuesve të popullit është çka do të debatohet në studio, kuptohet duke marrë shkas nga zhvillimet e fundit dhe ato që janë paralajmëruar për ditët dhe javët e ardhshme. Jemi kthyer në studio goxha aktiv këtyre ditëve kuvendi në këtë pjesë po pajtohemi. Çështja është e cilësisë ose kvalitetit që ky aktivitet e ka sjell, po flasim për debatet cilat nuk kanë rezultu me asgjë të madhe, por me zhurmë të madhe mediale. Cili është vlerësimi juaj? Po spari nga ajo që u thanë kronik, mendoj që ose është mungesë informatave ose nuk di arsyen pse u tha, po nuk është vërtet që nuk ka ligje, janë diku 20 disa ligje të cilat janë procedurë dhe pritet të vinë apo është dashur të vinë seancë, po të mos kishin qenë këto seanca të cilat në mënyrë intensive janë kërkuar nga opozita dhe pritet vinë ose duhet vinë. Ja kanë kaluar nga komisionet. Për shembull vetëm në komisionet ku jam unë dhe Arben në njërin, në legislacion dhe në zhvillim ekonomik janë një muri ligjes 5-6 kanë kaluar, por sot na u tha që janë diku 20 disa ligje të cilat kanë kaluar. Janë në radhë për seancë dhe kemi disa seanca edhe disa ligje të cilat i kemi debatuar, po në mungesë të kvorumit kanë me të pavotuar në seancën e kaluar. Domethënë nuk është se nuk ka realisht ligje. Ligjet cilat janë amandamentu, jo ligja apo projekt ligjet në tërësi, por kryesisht që kanë bëjnë me plotësim ndryshimin në sferat ndryshme të jetës. Pra, strategjia, për mendimin tim, strategjia opozitës është që të thret sa më shumë debate parlamentare dhe interpelanca, sepse realisht këto janë më popullore, janë paka shumë besa dhe seanca populliste, në cilat të gjithë flasin dhe në fund ose kalon një rezolut apo disa rekomandime ose nuk kalon fare për shkak që rrallë gjinet
një konsensus, një paqëtueshmëri e gjitha partive. Po i mbon peng, nuk po ju lën që t'i sjellnin seancë 20 e diçka ligje shumë të rëndësishme për ekonominë? Nuk thashë nuk po lën me sjellën seancë, por ajo që po them, apo s'paku që u përpoq, atë them është se duke e mbajt dinamikën e tillë të thirrjes seancëve që kanë për natyrë debatin, qoftë interpelancë, qoftë debat parlamentar, duke pas parasysh që këto seanca polarizojnë, këto seanca nuk ka një matere nga e cila me përjashtim të seancës djeshme, të jemi korrekt, nga e cila dol një rezolutë përbashkët dhe ajo e ambientit që megjithatë arritëm të kalojmë diçka së bashku, tjerat bëhen sa për të nuk them penguar, po për të mbajtur në ushtrime mazhorancën, deputetët e mazhorancës, dhe paka shumë me disa kolegë, pak si në humor, thash këta opozita e tashme me që janë shumë në numër, kanë vendosë që në vend gazit lotësjelës të përdorin interpelancat dhe debatin parlamentar për të munduar opozitën mazhorancën më shumë se sa që zakonisht do t'ishte është munduar. Shpesher në këto seancat janë anullu komisionet, punët e komisioneve. Nuk është se nuk pengohet puna e kuvendit, nëse nuk pengohet seanca, pengohet trupa tjerë, për shkak që janë thirrë debate, janë shtyrë mbledhjet e komisioneve për një javë apo për 10 ditë, të cilat e kanë penguar punën e kuvendit. Nuk du të them që kjo nuk është e drejtë opozitës, që mos keq kuptohemi, kjo është e drejtë absolute, por edhe duke i shfryzuar shpeshherë drejtat procedurale edhe kushtetuese cilat i ka, arrin që të spostohen detyrat kryesore, s'paku t'i spostoj për një kohë detyrat kryesore, detyrimet kryesore cilat i ka kuvendi dhe përkatësisht deputetët, që është fusha e ligjvënies, pra debatimit dhe miratimit ligje. Është metodë për ta mbajt në kondicion qeverinë edhe koalicionin aktual, apo janë gjitha këto debatet të domosdoshme sipas jush? Tash janë dy qëllime kryesore. Nëse e shohim kuvendin nga një këndvështrim i jashtëm, kemi dy interesa politike. Pra, kemi pushtetin i cili është interesuar që t'i nxjerrë vendimet dhe vendimet e veta t'i kthejnë ligje, ose vendimet tjera që nxjerrën nga kuvendi që në interes të pushtetit dhe qeverisjes, dhe kemi opozitën e cila ka objektivat e veta politike si interpelancat, debatet e tjerë mbi bazën e cilave kërkon që mesazhet e veta politike të barten qytetarë, sepse opozita nuk e ka forcën me marrë vendime, sepse nëse në një përballje normale me pushtetin, pushteti janë më shumë dhe e humbin betejën. Po çka po ndodh këtu? A janë më shumë? Kjo është esenca e gjithë asaj që po du me thonë unë, dhe problemi është duke pas një pushtet ose një koalicion partish në pushtet, cilat për nga forca e tyre relative janë shumë të brisht, atëherë po bëhet shumë e vështirë në nxjerrja e vendimeve. Është vërtet që në procedurë në seancë janë 28 pika të cilat kanë mbetë pa u votuar sepse nuk ka kvorum kuvend. Dhe kvorumin është i obliguar me bë pushteti. Pushteti është i obliguar me nxjerrë vendime cilat ata vlerësojnë që janë në interes tek politikave tyre të qeverisë të cilat janë për të mirën e qytetarëve. Ndërsa opozita, normalisht duke pas këndvështrim tjetër politik dhe këndvështrim tjetër çastis ndaj këtyre çështjeve, tenton që këtë vendimarrje ta vështirësoj. Dhe në një situatë normale kështu ndodh. Problemi në situatën praktike në kuvendin e Kosovës është se ka probleme të theksuara brenda koalicionit qeverisë. Pra ka interesa ndryshme duke qenë se shumë i fragmentarizuar. Pra janë disa parti cilat kanë profile të ndryshme dhe cilat nuk munden me pas sinergjin që me pas minimumin kritik, dhe problemi është se minimumi kritik për të nxjerrë vendimin në kuvend i partive të koalicionit është edhe maksimumi tyre. Pra 61 deputet këta e kanë minimumin për me nxjerrë vendime, ndërkohë që maksimumi tyre është 61 po ashtu. Dhe po të mungoj vetëm një deputet i partnerëve të koalicionit qeverisë për çfarë do lloj arsye në seancë, nëse partitë opozitare dëshirojnë me loj opozitare të fortë, asnjë vendim nuk mundet me kalu. Pra, këto jemi në një situatë ku kemi një koalicion specifik të brisht dhe kemi një qasje shumë agresive të kryeministrit. Kryeministri i Kosovës në pothuajse gjitha seancat
me temë të intensifikuar politike, ka pas një qasje shumë agresive. Dhe qasje agresive ka qenë deri në një shkallë të caktuar dhe primitive. Pra gjuha cila është përdorur përballë opozitës ka qenë gjuhë fyse dhe denigruse dhe po e detyron një opozitë cila është konsiderohet opozitë me urtësi të fortë, pra ka urtësi në veprime dhe në deklarime, po qëndrimet i ka të forta. Po e detyron me lëviz ndoshta në një sferë tjetër me ju përgjigj me gjuhën e njëjtë kryeministrit. Sepse nuk mundesh me ju drejtu me atë gjuhë kryeministrit, kryeministri nuk mund me ju drejtu me atë gjuhë opozitës, përderisa opozita ka një gjuhë brenda standardeve normale të komunikimit politik. Dhe nëse kryeministri detyron me përdor gjuhë lokaliste, duke përdor terma ofenduese për opozitën, normalisht që kundërveprimi dhe kundërreagimi do të jetë i fuqishëm. I fuqishëm në butësinë e vet, por në vendosmërinë për ta thënë deri në fund argumentin e vet. Dhe këto janë dëshmuar me të gjitha veprimet që opozita i ka bërë dhe kryesisht opozita udhëhequr nga Lidhja Demokratike e Kosovës, sepse pjesa tjetër e opozitës nga vetvendosja ka një periudhë goxha gjatë disa mujore që është e pa koncentruar për shkak situatave të brendshme të zhvillimit dhe pothuajse gjithë betejë opozitare zhvillohet me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Pra këto janë dy platforma të cilat po zhvillohen në Kuvendin e Kosovës dhe ato çështje të cilat po trajtohen dhe diskutohen në Kuvendin e Kosovës janë çështje me sa diun të gjitha të ngritura nga Lidhja Demokratike e Kosovës, që janë problematika të shoqërisë kosovare, të cilat duhet të trajtohen media, shoqëria civile, qytetarët e Kosovës, dhe gjithë secilit i di ato problematika dhe të jenë të trajtuara nga Kuvendi i Kosovës. Temat të cilat qeveria dhe qeverisja duhet me trajtu është çështje tyne. Këta e kanë 28 pika që ju kanë bërë që 2 javë në procedurë kuvendore dhe nuk kanë mundësi me marrë vendim. Le t'i mbledhin deputet, le t'i bëjnë 61 deputet në salë, edhe pastaj nëse ka nevojë, sepse janë disa prej pikave që kanë nevojë ratifikim, 2/3, le të kërkojnë ndihmë edhe prej nesh, ne do të jemi konstruktiv, por duhet të jenë edhe këta të koordinuar dhe duhet të jenë të kujdesshëm me gjuhën që përdorin ndaj nesh. Dhe mënyrën e sjelljes politike ndaj nesh. Nuk mundesh me kërkuar për Lidhjen Demokratike të Kosovës të jetë konstruktive, përderisa ti me Lidhjen Demokratike të Kosovës përdor gjuhë jo konstruktive dhe veprime politike arrogante. Pra janë këto elemente të cilat duhet i korrektojë urgjentisht kryeministri dhe të hymë në një fazë normale ku në fazat caktuara për interesin e përgjithshëm ne do të japim kontributin tonë, siç janë çështjet me 2/3, sepse na e dimë që këta nuk i kanë 2/3 dhe nuk mundemi mbri. Janë ratifikime, marrëveshje ndërkombëtare, hua ndërkombëtare me terma të buta ekonomike dhe plot çështje tjera për të cilat ne nuk bllokojmë. Dhe janë çështje për të cilat ne do të përkrahim, por janë edhe disa çështje të cilat kanë mbetë pezull për herë të kaluar, si çështja e demarkacionit. Këta duhet të jenë shumë të qartë, kryeministri duhet të jetë shumë i qartë çka po don. Demarkacioni moti është pezull, po më duket. Në këtë studio kemi pas arrin të përplasje rreth asaj për edhe kontra, por ajo tani më takon historisë. Kështu unë desha veç pak të ndërlidhem atë që tha kolegu Arben Gashi. Sa i përket korumit, unë nuk kam qenë legislacion e kaluar deputet, po Arbeni ka qenë dhe din shumë mirë që edhe pse mazhoranca e kaluar ka pas 88 deputet, 89, shpesh herë korumin e ka bërë opozita edhe pse kishte gjithsej 31 deputet. Madje edhe për ligjet zakonshme, për faktin se deputetët ose gjinen në udhime jashtë vendit, ose kanë nevoja dhe probleme familjare që nuk mund vinë në seancë, dhe nuk është mirë që kështu nga këndvështrim shihet se shtrohet pyetja atëherë pse ekziston opozita. Opozita nuk është vetëm për të qenë aty si dekor dhe të thotë tash jeni mazhorancë, keni 61 apo 62 deputet dhe nëse dëshironi të kaloni ligjet, mblidhni deputetët. Nëse nuk dëshironi të kaloni ligjet, atëherë dorëzojeni mandatin sepse nuk mund të keni 61 deputet. Abeceja e politikës. Jo, abeceja e politikës është nëse nuk ke fuqi vendimorse, fuqia vendimorse kthehes te autorizuesi i fuqisë politike, pra populli, dhe ata vendosin se kush do në qeverisë. Nëse prap ju beson, nëse dëshiron ta vendosim këtë standard, me ndërhy, e bëjmë edhe kështu, ndërhyjmë edhe unë nuk pritoj. Pak marrë interaktiv. Jo, nuk pritoj, hiç nuk ka problem, nuk pritoj, po mendova thashme që unë nuk më ndërhyjnë ti, nuk më ndërhyjnë unë, tash ta vazhdoj edhe. Ti i tha krejt çka pate për të thonë. Dhe mendoj që nuk është korrekte të kërkohet për çdo seancë
mazhoranca të ketë 61 deputetët. Jo që nuk kanë të drejtë ta kërkojnë një gjë të tillë, po thash nuk është korrekte që të kërkohet nga mazhoranca, cila do qoftë ajo e kaluara, e tashme apo e ardhmja, të kërkohet që çdo seancë të ketë 61. Ajo që nuk kam të drejtë, këtë kam të drejtë ta kërkojnë nga deputetët të opozitës, që jo të gjithë, por të gjithë ata që kanë mundësi dhe kohë të vinë seancë për të bërë quorumin dhe të le të votojnë ashtu si që ata i kanë bindjet politike. Kjo sa i përket asaj. Natyrisht që marrëveshjet që kërkojnë në ratifikim kërkojnë 80 mandate dhe është dëshirim kushtetues, nuk besoj që i bënin nder as ne nga pozicioni opozitës nesër apo dje, as ju që i bënin nder mazhorancës nëse i votoni marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat sjellin benefite vendit. Pra edhe opozita është pjesë konstituive e pushtetit në kuptimin e ligjvënies, edhe pse mund të votoj pro apo kundër. Sa përket asaj që folët dhe thatë për kryeministin, mendoj që po, kryeministri ka qëndrime të forta, ka shpesh qëndrime të cilat dalin nga natyra e qetë e një politikani, nuk është konvencional, zotë Radina është i tillë ashtu siç është, por unë nuk kam ndëgjuar spaku, për aq sa kam qenë në seanca, as ofendime, as nuk kam dëgjuar kërcënime në drejtimin e tij deputetëve të kuvendit, qoftë LDK-s apo qoftë të vendosjes. Po, i ka të fortë, i ka jo të zakonshme, jo konvencionale, por nuk do të thonë që as të hynë në kategorinë e qëndrimeve arrogante, qëndrimeve kërcënuese apo primitive, siç e thatë. Ndërsa prandaj e poshtë arsyeshme, jo pse jam pjesë e mazhorancës, por Ramushi është i tillë. Ramushi është i tillë, por nuk besoj që ai e bën me qëllim për të poshtruar apo për të ofenduar opozitën. Këtë do është vetëm sa për fillim, pastaj gjatë debatit do të shtjellojmë gjithashtu. Gjuha e që përdoret në kuvend është tem në vete edhe mund t'i kthej edhe më vonë, por nëse flasim për efikasitet, po vazhdoj të insistoj në këto seancat e jashtëzakonshme të tipit të Ajrit, Arben Gashit, interpelancën për paga, disa muj pasi vendimi u marrë, u tërhoqe, u anulu, edhe këtë punën e regjistrit evropian për arsim të lartë, nga e cila realisht nuk doli asgjë, sepse vetë ministri nuk shkoj të raportoj edhe bordi i ri nuk u hodh në votim. Ku është kjo legislatur për ka efikasiteti, a mund të krahasohet me të kaluarat, ose a mund të thuhet drejt që është jo efikase? Po, faleminderit. Në faqen e Kuvendit Kosovës, tek pjesa e ligjeve, publikohet një evidencë e ligjeve që shumë mirë përditësohet nga pjesa administratës Kuvendit Kosovës, dhe aty janë legislatura prej kur ka fillu, do më thonë 2017 dhe këta 2 muaj e pak të 2018 janë miratu vetëm 7 ligje, dërsa në plotësim ndryshim janë 55 ligje. Deri vonë kanë qenë 52, tani janë 55 që janë në procedurë. Disa janë shërtu në komisionet, disa kanë kalu në lexim të parë, lexim dytë ka që kanë kalu në seancë, mirë, por nuk janë miratu. Nëse sheh periudhën për kur ka fillu kjo legislaturë deri këtu, domethënë nuk mundesh me thonë që është e suksesshme në kuptimin e kësaj që është një mandat ose është një kompetencë e kuvendit që rrjedh nga kushtetuta për me bë ligje. Për shembull, në vitin 2018, njëjtë edhe në vitin 2017, nuk ka pas një plan të punës Kuvendit të Kosovës, në bazë cilit ti mundesh me gjyku pastaj se sa është bë punë në Kuvendin e Kosovës, në bazë të atij planit punës apo jo. Unë kam dëgjuar që është thonë që është kritikun nga shoqëria civile, është kritikun nga mediat, për shkak të mos realizimit të planit punës Kuvendit, sepse nuk është faji i Kuvendit, është faji i qeverisë, sepse sponsorizuesi më i madh i atyre projekt ligjeve është qeveria, dhe për fajin e qeverisë që ajo nuk i procedon në seancë ose nuk i procedon në Kuvend, pastaj edhe ne dalim keq atje. Po më mirë është me pas një plan të punës, me pas një dokument karshi të cilit gjykohet, dhe si Kuvendi i Kosovës të gjithë e dinë të tjerë që nuk është faji i Kuvendit të Kosovës, sepse projekt ligjet i bën qeveria, dhe nëse një projekt ligj prej qeveria nuk shkon në Kuvend, Kuvendi s'ka çka me miratu. Mirë, po flasim për fakte që deri tani janë miratu 7 dhe 55 tjera janë në procedurë. Nëse hym prapë te dokumentet që i ka Kuvendi i Kosovës aty, kur e shënën një titull ta lëm përshtypjen që Kuvendi ka bënë plan të punës për 2018, po kur klikon edhe hyn mbrana, e sheh që është plani i punës së Komisionit për Zhvillim Ekonomik dhe raporti i punës për 2017 i Komisionit për Zhvillim Ekonomik, po nuk është i vetë Kuvendit të Kosovës.
Pastaj, disa çështje që janë shumë konkrete dhe që kanë met pezull ende pa kry, e në të cilat ka hise pa tjetër Kuvendi i Kosovës, unë i kam listu këtu janë dikun 9 institucione apo agjensi nëse mu i me qujt, që janë në kodët Kuvendit e bordet e cilave janë ende pa kompletu. Për shembull, po i përmeni shpejt, nëse nuk marrë shumë kohë, është organi shërtuesi i përkurimit, bordi është i pa kompletu, për shkak se 2 anëtar janë të suspenduar, është ngrit një akt akuzë ndaj tyre dhe ata janë suspendu dhe bordi është i pa kompletu. Agjencia Kosovare Prunës, apo tash që quhet Agjencia Kosovare për krahasim dhe verifikim të prunës, 2 anëtar të saj do më mungojnë, nuk është këtu faj Kuvendit, po është faj qeverisë, nuk i ka propozu, se ashtu është në ligj i thuhet. Pastaj është Agjencia Shtetërore për mbrojtjen e dhënave personale, që është prej 2016-s është pa atë këshillin ku është mbikëqyrësi kryesor shtetëror dhe pastaj mbikëqyrësi tjerë shtetëror, do më prej 2016-s kur ka kalu mandati i anëtarëve fillimisht atij këshillit atë bordit nëse më i meshu, ka 2 vite që nuk është kry. Pastaj ligji që i mbrojnë dhënat personale të personave, pastaj edhe ligji për çastën dokumente publike që nëse shef nga kondi shoqërisë civile janë shumë e rëndësi, nuk janë bërë që një ku janë në procedurë, janë në programe legislative të përsërit vit pas viti, mirë për nuk janë bërë. Është folë që parashifet me qenë një transformimi i agjensisë për mbrojtjen e dhënave personale që do ta ketë një model sloven, pa ka shumë me një komisioner për informim, mirë po ende nuk janë bërë. Nëse shef aty në qeveri është miratu deri sot koncept dokumenti i ligjit i plotësim ndryshimit ligjit për çastën dokumente publike, mirë po ligji ende s'ka kaluar në qeveri dhe nuk ka dokument. Domthon ka marrë shumë kohë. Tjetër është autoriteti i aviacionit civil, domethënë një person aty ende nuk domthon mungon përbëzimi i antarit 5, është në dorën e qeverisë, zyra rregullatorit të energjisë, bordi aty është pa kryesues, Agjencia Kosovare Privatizimit mungojnë 6 anëtar sepse qeveria ende nuk i ka propozuar. Bordi i Këshilldhënës për mbrojtjen e mjedisit duhet të plotësohet me 7 anëtar pas propozimit nga qeveria. Këshilli Kombëtar i Shkencës i ka 15 anëtar, nuk është asnjë, domethënë këta ju ka kalu. Pastaj është edhe KOSI që është një ndërmarrje publike ku deri në 2016 ka raportu në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, po me një plotësim ndryshim të një ligjit nëse zgaboj për energjinë elektrike, është vijat e llogaridhënies së KOSIT ka ndodhur në Kuvend, në Komisionin për Zhvillim Ekonomik, mirë po 2 anëtar pasi janë shkarku, ose 3 anëtar, falni, aty nuk është kompletu ende. Kjo pjesërisht i bën që qeveria s'ka fort të drejtë të ankohet në ju, po njëkohësisht numri prej 7 ligjeve të miratuara prej fillimit të kësaj legjislature është alarmant. Kjo çështje e pushtetit, e konceptit mbi... E nisa me ju këtë pjesë për shkak se nuk është që jeni për herë të parë në Kuvend, edhe mund të bëni krahasime edhe me të kaluarën, edhe për shkak se arsyetimi kujdestar i vitit kaluar kanë qenë që ka qenë vetë zgjedhori. Kemi pas 2 palë zgjedhje, krejt deputet kanë punu në fushat edhe agenda nuk është plotësuar. Kjo tash të paktën edhe pse kem kundërshtime me Bilallin për një gjë kuptohemi edhe besoj që pajtohemi se një mazhëroncë kaq e ngushtë e ka vështirë me aprovu ligje. Plus, kur ja shtojmë kësaj edhe faktin një mazhëroncë kaq komplekse në tërësinë e vet, kur kemi parasysh disa parti që janë të përfshira në proces. Dhe partitë e pakicave ose nga komunitetit jo shumicë në Kosovë, që të përdorim termin e saktë, kushtetues, edhe ato në tënësinë e vet përdorin mekanizma të brendshëm për detyru partnerët e koalicionit për veprimet cilat kënaqin egot të tyre politike ose interesat e tyre politike ose individuale. Pra gjithë kjo situatë bën më të vështirë vendimarrjen. Dhe opozita në këtë rast LDK-ja në disa objektivat vet politik që i ka pas, i ka shtyr përpara. Për shembull, nëse ka pas nevojë me trajtu një çështje urgjente, ka kërkuar seancë të jashtëzakonshme, dhe seancën e jashtëzakonshme ka arrit me bë pse i ka vetëm 27 deputet, për me kërkuar një seancë të jashtëzakonshme duhen 40 deputet. Pra ka arrit me bindje edhe pjesën tjetër të opozitës se me u bashkangjit që me bë seancë të jashtëzakonshme. Disa prej seancave që ju tha që ju ka hu pa fati kohor aktualiteti i zhvillimit tyre janë si rezultati fuqisë vendimarrëse në kryesi të Kuvendit. Pra, Kryesia e Kuvendit ka vendosur me i prolongu në afate maksimale këto seanca brenda drejtës vet. Domethënë kryetari i Kuvendit nuk i ka shti në rendite në kryesi dhe normalisht nuk i ka pru për seancë.
shumicën e këtyre debateve që ju thatë që debati për kualitetin e ajrit, debati për sistemin arsimor dhe debate tjera në shtyme një muaj ose një periudhë gjatë kohore, sepse kryesia e kuvendit nuk e ka trajtuar këtë çështje sepse kryetari i kuvendit bazë kushtetutës së Kosovës i propozon kryesisë rendin e ditës. Dhe ai nuk e ka propozuar dhe kalon në afat ligjor sa më larg se i ka interesu. Pra në këto rrethona kjo është situata. Kjo është situata e fuqisë politike në kuvend. Kuvendi përfaqëson fuqinë politike të autorizuar nga qytetarët e Kosovës. Por dhe qytetarët e Kosovës kanë vendosur këtë kompozim politik. Dhe derisa të shkojmë herën e ardhshme të qytetarët e Kosovës se ata me rikompozu kuvendin e Kosovës në aspektin politik, kjo do të jetë fuqia vendimorse. Nëse kjo është fuqia vendimorse, nuk i keni punë të bashkëmirë. Numër seriozisht shumë i vogël i ligjeve edhe pjesë e madhe e agjendës e paplotësuar. Në spore një sqarim, pastaj dalim edhe aty. Të gjitha seancat e jashtëzakonshme, të cilat janë kërkuar nga opozita me 40 nënshkrime, 40 nënshkrime, nuk i ka vendosur kryesia as kryetari datat. Ndoshta u keq kuptum. Nuk thash seancat e jashtëzakonshme, thash interpelancat dhe debatet kohore. Seancat e jashtëzakonshme propozuesi përcakton orën dhe ditën kur do të mbajt. Aty s'ka diskutim. Kryesisht. Por sta është majtja jo, sepse kemi kërkuar me orë dhe me ditë. Kryesisht me përjashtim të një interpelance që është kërkuar në rrugë të rregull, të gjitha tjera janë kërkuar, shumica janë kërkuar me 40 nënshkrime, për faktin se lëvizja vendosë gjithmonë bashkë me LDK-n i bëjnë. Për shembull, kemi dy interpelancë më duket që të dy palët kanë bajt nga 5 minuta fjalë për të treguar se janë bashkë propozues. Mazhorancë solide në Kosovë do të ishte 70, nuk ka diskutim, 70 deputet, 68, 70, sepse ke hapësirë që nëse mungon në ndonjë deputet i mazhorancës, megjithatë të mund të mbahen seancat duke mos qenë varur nga numrat të opozitës. Por mendoj që është standard i rrezikshëm. Ndoshta e kemi vendosur edhe vetë në legislaturën e kaluar që edhe pse këta i kishin mbi 80 deputet, apo shpesh herë kur na është dhënë mundësia si opozit që të mos u bëjnë kurumi, nuk e kemi vënë. Ndoshta është nis, por po vazhdon. Po vazhdon dhe është standard i gabuar. Vërtetës keni përdorur edhe domjete tjera për mi ndalu seancat, po nuk do të thash edhe vetë. Tash këta kanë zëvendësuar. Në funksion të pengimit tash kanë ndryshuar mjetet. Mbetet teknika. Qëllimi i njëjtë, seancat me shkaktu mungesë kurumi. Qëllimi është i njëjtë, pra pengimi i punës së kuvendit për dëshmuar pafuqinë e mazhorancës, por nuk mendoj që është standardi i duhur. Nuk thash që nuk është e drejtë e tyre, por nuk është standardi i duhur, sepse unë nuk besoj që në të ardhmen do të mund të ketë ndonjë mazhorancë më shumë se 65, 66, 67 numra, dhe ajo është pastaj vendoset një standard dhe vështirë të kthehet mbrapa. Legjitim pohimi, por brenda grupeve të juaja parlamentare, a jeni, as po them të alarmuar e përdora 2 herë, po a jeni të shqetësuar, a jeni të brengosur me numrin e vogël të ligjeve që kanë kalu edhe në raport me obligimet që i kemi marrë për ligje që duhet kalu? Mendoj që duke pas parasysh faktin që viti i kaluar ka qenë vit që pothuajse sapo filloi punën. Qeveria nuk është mirë të llogaritet me vitin e kaluar, me fund vitin e vitit kaluar, me ato 2 muaj e gjysmë apo sa kanë qenë. Po në këtë vit bilanci nuk mund të bëhet mes të shkurtit apo të marsit. Mendoj që bilancin do ta bëjmë 6 mujor, edhe brenda 6 muajve unë besoj shumë që jo vetëm që do të arrijmë, por do të tejkalojmë mesatarën e viteve 2015, 2016, 2017. Unë besoj shumë që do të tejkalojmë, për faktin se janë, thash, në lexim parë kanë kaluar rreth më duket 10 ligje të cilat kanë kaluar, është mbajt debati, tash pritet një lexim 2 të kalojë dhe janë diku 20 ligje të cilat presin në procedurë. Në komisione jemi bashkë me Arbenin për shembull në legislacion që duhet të jem korrekt, deputetë opozitës në gjitha komisionet, s'paku në ato 2 ku unë janë jashtëzakonisht bashkëpunues kooperativ edhe shpesh herë për faktin se deputetët e mazhorancës gjithmonë janë në përudhëtime më shumë se sa
të opozitës, shpesh herë edhe korumin e bëjnë në komisionin, nuk du të hyjnë hak. Unë jam nga matë rregullit, unë dhe Arbeni nga matë rregullit, po pa deputet të opozitës, ligjit do të mbeteshin edhe në komision, nuk do të mund të kalonin në lexim parë. Nuk them se opozita nuk është as bashkëpunuese dhe nuk jep kontributin e saj. Strategjia që ata kanë zgjedh që në seancë aty ku shihet publiku e sheh vështërsinë e numrave, këta kanë vendosur që ta demonstrojnë atë, duke dashur që të përcjellin mesazh se kjo majorancë është e pacëndueshme dhe sa më shpejt duhet të shkohet në zgjedhje. Domethënë ky është s'pak unë e lexoj kështu, mund të mos jetë qëllimi i tyre kështu, po unë e lexoj kështu. Edhe pse mendoj që tash në zhvillimet e fundit në radhën e opozitës nuk besoj që përpos Lidhjes Demokratike të Kosovës dikush tjetër mund të jetë interesuar të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme, pra këtë vit mund të konsiderojmë që do të ketë vite ashëm, pastaj nuk do të ketë zgjedhje për faktin se qeveria do të punojë shumë më shumë, do të kalojë shumë më shumë, do të sjellë shumë më shumë ligje në parlament edhe shkojmë në vitin 2020 për zgjedhjet e jashtme parlamentare. Tash shakat pakanesh, po ka munges të ligjeve në këtë fazë, por presim, besojmë shumë, duke pas parasysh edhe se kolegu Visari tha që nuk ka plan në komisionin ku jam unë në 2 dhe ku jam bashkë me Arbenin, ne kemi një plan të punës, 3 mujor, 6 mujor dhe vjetor. Dhe po kuvendi me gjitha të është komisioni është pjesë e kuvendit. Dhe të gjitha ato ligje që do të kalojnë në komision, do të shkojnë edhe në seancë plenare. Pra, nuk është se nuk ka një plan, ndoshta nuk ka një agjendë legislative të gjithëmbarshme, por kur sheh punën që bëhet në përkomisione, bëhet punë voluminoze, bëhet punë ku vetëm unë jam në Arbeni, jemi në disa ligjet përfshirë edhe grupe punuese edhe në fazën e leximeve të para dhe unë nuk shoh që ka ndonjë punë, mungesë punës. Çdo javë kemi mbledhjet komisioneve, ka 1 orë, 2 orë, 3 orë. Bëhet një punë e madhe, atë që nuk e sheh publiku, puna më e madhe, që nuk e shohin votuesit qytetarët e Kosovës, puna më e madhe bëhet në komisione. Në seancat plenare, qofshin ato interparlamentare, qofshin seancat ku diskutohen ligjet, vendimet të rëndësishme, ajo pasaj është pjesa ku gjithë e shohin dhe shpesher perceptimi për një numër të caktuar deputetëve vërtet është i gabuar dhe përshtypja ime është që u hyet në hak, kur u shkruan vetëm minutat që flasin seancë, ndërsa në punën e madhe që bëjnë në komisione fare nuk ju llogaritet. Okej, do të ishte tepër që edhe komisionet i transmetonim live më pas, edhe të numëroshin minutat atje. Kur po them, okej, hani mirë. Kur po flas për legjislaturë, po është një prej opsioneve, nuk do të ishim të parë që bënim. Kur po flas për legjislaturë, cilin po e quaj vitale është diçka që quhet Agenda Evropiane e Reformave, edhe diçka në cilën sa herë që jepet rasti qoftë përfaqësuesve të BE-s në Kosovë, qoftë atyre nga Brukseli të insistojnë shumë edhe të na rikujtojnë vazhdimisht që jemi vonë, edhe numri i vogël i ligjeve të miratuara është pikërisht kjo, me që interpretohet si direkt nga dalësim i rrugës evropiane të Kosovës, a lexon në të njëjtën mënyrë? Pa tjetër, nëse bon me nis vetëm pak aty ku diskutu dhe pak merët. Ne kemi rasën që shumë shpeshtimin e mbledhjet e komisioneve, sepse lejohet pa tjetër media dhe shoqëria civile. Jo shumë shpesh të herët. A shumë shpesh, gjithherë me përjashtim të disa temave të ndjeshme që mund të ketë. Përveç kur është me dyrë të mbyllura, në komision specifik si komisioni akvizë. Komisioni për mbikëqyrjen e akvizë. Në tjera të krejtën i të thirrur. Nëse thash shumë shpesh, atëre gjithmonë. Atëre gjithmonë, me përjashtim të atij komisioni. Patjetër, unë vetë kam qenë në disa herë. Edhe pajtona që punohet në komisione. Fakti është që, sepse komisioni nuk e menaton ligjin, e rekomandon qoftë raportin një agjensia, qoftë e procedon një projekt për seancë, pastaj seanca është ajo që e menaton. Na po flasim për ato që janë finale, sa kanë marrë vullën, nëse mund ta themi kështu, të seancës së kuvendit të deputetëve që janë të zgjedhur. Patjetër ata deputetë janë edhe në komisione, por komisioni nuk është ajo e fundit, vula e fundit, edhe që del pastaj në fund. Është shkru plani kombëtar quhet kështu për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimi që ka shumë masa 2018 tutje dhe ka aty gjithë shumë çështje që pritet këtu vendi pastaj t'i kryej. Është agjenda e reformave evropiane që është miratuar prej qeverisë në nëntor të vitit të kaluar, megjithëse
ende nuk dihet se cili është dokumenti zyrtar me cilin janë pajtu qeveria dhe Komisioni Evropian se cilat janë ato reformat që janë ma të duhura ose ma imediate që më miratu sa ma shpejt. Ajo, nëse mëj me vazhdu për 1 minutë aty ku e lash më herët, një çështje ose një temë me cilën unë dhe besoj një pjesë e shoqërisë civile kishim pas dëshirë me pa kuvendit të marrë është një numër i institucioneve dhe agjensive që janë kriju nën kuvendin e Kosovës që nga pas lufta e këtej. Domthonë prej 99-2000 kur kanë filluar më bëj institucionet deri tash. Në kuvend flitet për mbi 30. Hyn në databazë flitet 33, 35 e që janë shumë. Ku është problemi? Si janë të kuvendit aty gjithë? Kuvendit e vetëm kësa, 4-5? Jo, nëse më lejen, muna kitë me shpigua. Jo se nuk kem kohë, se puna është e do të me folë edhe në tjerë. Krejt janë të kuvendit, 33 diçka janë të kuvendit. Agjenci, institucione dhe trupa tjera të themeluara nga institucionet e Kosovës janë të kategorive të ndryshme. Janë agjenci dhe institucione të pavarura kushtetuese, që janë të themeluara me Kushtetutën e Kosovës. Ka agjenci dhe institucione të pavarura në kuadër qeverisë. Ka agjenci dhe institucione të pavarura në kuadër të ministrive, ka agjenci institucione të pavarura që i përgjigjen kuvendit dhe gjitha këtu së bashku bëjnë 33. Pra, në këto rrethona, të gjitha këto agjenci formohen me ligj, që të nxerr kuvendit, por duhet kemi parasysh agjenci të cilat i japin përgjegjësi kuvendit. Që ato janë 33? Jo, nuk janë 33. Nuk janë 33. Nesër mune me vërtetun kuvend? Nesër i vërtetun ti, por nuk janë 33. 33 në total. Plasim nesër. Kuvend po propozohet nga qeveria. Lirisht. Krejt i japin llogari kuvend? Jo, kuvend japin vetëm pak. Shumë gabim je. 33 janë. Nesër mune me bisedun dhe Agjencia Kosovare Inteligjencës, për shembull, jo, ato s'penjem Agjencia Pavarur Kushtetuese. Jo, ato s'penjem heqë. Që parashit me kushtetutë. Jo, avokati i popullit. Mund t'jenë 33, mund t'jenë ma pak ose ma shumë ideja është që cilat procedimin që nga fillimi, që nga konkursi. Agjencia Kosovare kundër korrupsionit i përgjigjet kuvendit. Është e themeluar dhe i përgjigjet kuvendit. Radio Televizioni i Kosovës është institucion publik i cili i përgjigjet kuvendit të Kosovës. Dhe disa tjera tash mund më përmend këtu. Agjencioni Kosovar i konkurrencës për shembull i përgjigjet kuvendit të Kosovës. Çashtu ki 23 plus i ki dhe një 10 që vinë nga kushtetuta. Jo, as nuk janë 23, as 33. Nesër e vërtetojnë. Ajo s'është më rëndësi. Numri të agjencive të cilat funksionojnë mas mirë në botë ose janë paralizuara këtë punë e dim, po flasim për diçka që është pjesë me këto agjencitë e pavarura, na janë bërë qeverinë vete. Shiko, po e vërteta është që ekziston një problem jashtëzakonisht i madh me rolin kushtetues dhe juridik të tyre agjencive, sepse janë qashtë pak koordinuara, qashtë pak organizuara, disa japin përgjithësi kuvendit, disa qeverisë, disa ministri, disa funksionojnë si të pavara si agjencia për mbrojtjen e dhënave personale, as aty as këtyne i propozon, disa i propozon qeveria, disa kuvendit. Edhe ligjin për dhëna personale është. Pra ka plot elemente të cilat realisht duhet me u trajtu dhe duhet me u trajtu si një konsensus politik i brendshëm i reformës së brendshme të institucioneve ligjore të cilat funksionojnë dhe ofrojnë shërbime për qytetarët e Kosovës. Por nëse ti thu që janë agjencitë kuvendit, atëherë këtu kemi problem në kuptimin e situatës. Shiko, emisioni gjizduhet dhe mund kthehet edhe mund bisedojmë edhe nesër dhe pas nesër. 1 minutë lart, lutem. 10 institucione së agjenci janë që vinë nga kushtetuta dhe përmenen në kushtetutë. Në bazë të nerin 142 të Kushtetutës Kosovës vinë edhe 23 tjera. Pyet një administratën në kuvendit, janë 33 gjithë ato që raportojnë në kuvend Kosovës. E mbyllim këto, apelojmë që nesër mas nesër mundemi me... Agjencia Kosovare Privatizimit, Agjencia kundër korrupsionit. Dhe thonë janë komplet në total 3 copa, që nuk janë të kuvendit. E raportojnë gjitha në kuvendit janë 4 ose 5. Raportojnë në kuvend. Raporti është kompleks. Ato e raportojnë themelusit, që themelusin këtë rast mund tjetë qeveria. Okej, bregu. Me që po insiston në këto zona, mujme të listu një ka një. Spornalemi të numrat. Ajo ku do është ta unë me dalë. Pasi që i përmena numrat është që shumica për tyre e kanë datën 31 mars që raportojnë në kuvend Kosovës për mes raporteve, i dërgujnë raportet në kuvend, pastaj prej komisioneve për kacet, fushave që i mbulojnë agjensit, thirrën drejtorët e bordeve dhe dikush prej bordeve aty për me raportu. Një çështje është që raporti i cili dërgohet në kuvend e ka pjesën narrative dhe pjesën tjetër financiare. Pjesa financiare shkon te Komisioni për Buxhet dhe Financa.
Por, atu financa janë të pa auditume. Raporti auditorit, të zyrës kombëtarit auditimit vjen diku në kuvend ka muj komision tjetër, gusht, veç lem dalë të i te pika. Raporti që vjen prej zyrës të auditorit përgjithshëm vjen në gusht shtator i cili ka financat pastaj të auditume të gjitha. Do më thonë, në mars, prill, maj, diskutohet mbi ato financat që nuk janë të auditume, kur vjen gusht shtator raporti i auditorit përgjithshëm, ato janë të auditume, mirë po ka kalu koha kur raportit janë diskutuar të agjencive të pavarura. Tash po du me përmbyll. Një çështje që duhet me zgjedh kuvendi është a duhet me raportuar këtu në çit kohë kur raporti nuk po mundet auditori përgjithshëm me auditu financat e tyre, apo duhet auditori me nis më herët me bën këtë raport edhe me pas një përputhje në mes të afateve. Kur këtu raportojnë dhe kur raporton zyra kombëtare auditimit që me pas komisione për buxhet dhe financa me diskutu mbi disa financa, shpenzimet buxhetit nga ato agjenci që janë të auditume. Një pikë që mendoj se çështja për cilën po flet është problematike, por mënyra se si po e trajton është jo e duhura. Janë dy procese të ndoma. Raporti i punës së institucionit, i cili raporton në kuvend. Për shembull, Komisioni Qendror i Zgjedhjes si Komisioni i Pavarur Kushtetues raporton në kuvend. Problemi është dikun tjetër. Janë dy procese. Procesi i raportit të punës dhe procesi i raportit financiar i cili shkon në Komisionin për mbikëqyrjen e financave publike mbasi që të auditohen pasyrat financiare. Pra, raporti i punës përfshin edhe pjesën financiare për me pasë në via gjona është procedurë në rregull. Në mënyrë specifike është auditori që merret me atë punë. Problemi është dikun tjetër, që unë e konsideroj, pak të mund mos jemi sakt në konstatimin tim, po besoj që do të pajtohemi për këtë çështje. Shumë herë ndodh që kuvendi nuk aprovon raportin e punës, që nënkupton që kuvendi nuk pajtohet me punën që e ka bërë agjencia apo institucioni. Dhe duke qenë se është një institucion i pavarur kushtetues, ose agjenci e pavarur shtetërore, nuk prodhohet asnjë pasojë juridike. Pra, kuvendi thotë, debatët ju nuk keni punu mirë. Kualiteti i punës që ju keni prodhu, edhe ato financiare, edhe veprimet financiare që i keni bo, ne mendojmë që janë jo duara dhe dëmtojnë interesin publik. Dhe nuk aprovojmë raportin e ju. Dhe ata smërzitin për atë punë. Sepse nuk ka një standard i cili thotë, te agjencit, supozoj, unë personalisht, doja që të shifra, te agjencit e pavarur kushtetuese. Nëse raporti nuk aprovohet, ose nuk merr përkraje në kuvendin e Kosovës, atëherë cila është pasojë që prodhohet? A duhet drejtori i agjencisë, titullari i agjencisë me u shkarku, me u marrë përgjegjësi, ose nëse dy herë radhas nuk i kalon raporti me u marrë, te agjenci tjera cilat kanë bord drejtues. Nëse raporti nuk i kalon dhe është në përgjegjësi të qeverisë, për mendimin tim është dashur automatikisht me u konsideru i shkarkuar bordi, nëse raporti nuk i kalon. Te agjenci tjera që janë të kuvendit, nëse raporti nuk i kalon, normalisht që bordi do të duhet konsideruar automatikisht i shkarkuar. Pra, për me rujt pavarësinë kushtetuese të institucioneve të pavarura kushtetuese, është një çështje shumë specifike dhe është e ndihshme nëse nuk aprovohet raporti. Po kemi institucione të pavarura kushtetuese që as nuk pranojnë me raportu. Për shembull, gjykata kushtetuese nuk pranon autoritetin pavarur që raportojë veç. Hera e parë në mas 10 vjet e gati pavarësi, hera parë që Këshilli Gjyqësor i Kosovës raporton Komisionin për Legjislacion dhe tash ne diskutuam herën e fundit a me çu për në seancë raportin a mos me çu. Pra sepse është një institucion i pavarur kushtetues dhe ata thonë ju po ndërhyni në punën tonë dhe duke tentuar ne që të krijojmë institucione të pavarura në kuptimin e pavarësisë operacionale, kemi krijuar institucionin në krye të cilave kanë ardhur njerëzit më të varur, po që publikisht perceptohen si të pavarur. Dhe se cila parti që njerëzit e vetë aty, dhe janë disa njerëz që ju thonë, këty ju thonë janë me ju, neve na thonë me ju, juve ju thonë janë me ju me shoqëni civile, me të gjithë, edhe në fund mbesin personat që kredibiliteti i tyre publik nuk është aq i lartë, edhe po dëmtojnë edhe agjencinë, po dëmtojnë funksionimin e sistemit. Këto janë probleme të cilat duhet të adresohen. Unë personalisht po përsëris, jam që me bën një skanim të saktë të agjencive dhe institucioneve të pavarura dhe një kategori e konsiderueshme tyne me u po që janë institucione ose qeveritare, ose të ministrive, me u varë direkt prej ministrit edhe prej kryeministrit. Dhe ministri dhe kryeministri merr përgjegjësinë kur e emëron titullarin e institucionit për suksesin dhe mos suksesin. Për ndryshe,
është në kuadër të ministrisë, ndërkohë që vepron si e pavarur dhe si jep përgjegjësi kërkuj. Pra janë rrethana të cilat na duhet me rishiku komplet sistemin e funksionimit. Kemi probleme, jam shumë dakord me ju, që kemi probleme të theksuara në funksionimin e agjencive dhe institucioneve të pavarura në Kosovë. Që janë një numër kogja i madh dhe duplifikojnë shpesh i duplifikojnë edhe ministrit. Kryen punën e që kryen ministria. Edhe më pas duhet me formu komisionin ndërministrore, dhe ajo memorandu me mirëkuptimi 2 ministri mes veti. Unë mendoj që kur e kanë ligjet që i detyrojnë me marrë vesh. Po tani është koha kur duhet të shihet që kjo mënyre ta quaj ashtu bartjes me fjalë për fjalë, të mënyre se si janë për disa vende të organizuara këto agjencione në vendin tonë, mendoj që nuk ka prodhuar ndonjë produktivitet, ndonjë efikasitet madh dhe vërtet është koha kur duhet bot një reformë e mirëfillt. Se po të nalim dhe të analizojmë punën e shumë agjencive, të cilat vërtet ka një keq kuptim fatal me tyre, në vend ta kuptojnë atë pavarësinë në kuptimin e zbatimit të ligjeve dhe të matjes performancës, ata duhet matën me punë, me performancën e tyre, ata zakonisht e interpretojnë si ndërhyrje kur qeveria kërkon të zbatojë një politikë të caktuar, dhe jo, kjo ligji ma jep mua pavarësi dhe unë duhet të veproj ashtu sipas mendjes time. Nëse e bëjmë këtë analizë, mendoj që një numër i madh i agjencive duhet bën pjesë e ministrisë. Të shuhen, sepse po të analizojmë kompetencat të cilat i kanë shumë agjenci, derisa qeveria s'ka me shkat merret. Agjencia për mbrojtjen e mjedisit. Agjencia për pavarur për mbrojtjen e monumenteve kulturore. I bie se qeveria rrjedhimi s'ka punë. Veç bëj ligje ti sjell në kuvend, ndërsa në fakt qeverin duke pasur gjitha këto agjenci dhe gjitha këto borde, qeverin në Kosovë kemi shndërruar një çrrup profesionale e juridike për të hartuar ligje. Po ta marrësh kështu në përgjithësi kompetenca që kanë mbet qeverisë, ministrave, ministri del py kukull i cili aty është rob i shumë agjencive dhe se herë ti thret në raport thotë unë përgjigjem ty, po ti mu me mran, ti mu më përzgjedh, më çon në kuvendi më voton dhe tash unë jam i pavarur për te. Ka një keq kuptim fatal dhe mendoj që është koha për një reformë të mirëfillt dhe të gjitha këto agjencione të bëhen pjesë e ministrive dhe definitivisht qeveria, ministrat, kryeministri të merr përgjegjësi dhe për atë fusha, se po të shohim aspektin e tanishëm të organizimit i bjes, qeveria nuk ka dhe përgjegjësi. Çfarë përgjegjësie ka qeveria nëse agjencioni statistike dhe që nuk ka kry punëve, thotë unë jam i pavarur, unë bëj çka duhet dhe megjitha duhet urgjent para se krejt kjo reformë ndodhë të miratohet një ligj ose në rregullorin e kuvendit për gjitha ato bile në rregullorin e fundit, në debatin e fundit që kemi pas ku ka qenë edhe Arbeni, vërtet kjo është më pothuajse e rrezikshme. Drejtorët, shefat e agjencive nuk njihen fare përgjegjës sepse e dinë që edhe moskalimi i raportit të punës nuk i ndodh atij asgjë. Ose një ligj ku do të përkufizojë se moskalimi i raportit shoqërohet me shkarkim të menjëhershëm, ose me rregullorit kuvendit spaku për ato agjencione për të cilat i themelon dhe i përzgjedh kuvendi. Mendoj që ka nevojë për një reformë të mirëfillt, sepse nga momenti kur i skadon afati një bordi apo një kryeshefi agjencioni, duhet fillohet një vit përpara procedura se një herë më të dështu ty, me një herë të vjen momenti për t'ia vazhduar mandatin, siç erdhi rasti me postën. Hajde t'ia vazhdojmë tash mandatin edhe për 3 muaj drejtorit postës, sepse nuk kemi arrit ende të zgjidhim. Procedurat janë tepër të ngadalshme. Duhet një reformë mirëfillt në mënyrë që për qeverit më në fund fillojmë të mbajmë përgjegjës, se beso në këtë mënyrë që jemi të organizuar. Nga vullneti, siç tha Arbeni, që të zgjedhim të pavarur, në fakt ne mashtrojmë publikun sepse edhe po që saj do të zgjidhet si pavarur, me kalimin e kohës ai do të varret. Siç tha ose te opozita ose te plus na nuk po i përmendim edhe ndërmarrjet publike. Plus pastaj ndërmarrjet lokale. Ne kemi të decentralizuar pushtetin, e kemi të decentralizuar ndërsa përgjithësia zakonisht lidhet vetëm me qeverinë, vetëm mbi pushtetin cilat të qoftë ajo. Që në fakt është dëshmi tjetër që vazhdimisht e kemi thënë që sistemi është kaotik edhe krejt ta njerëz duhet të rahatohen diku në përborde.
ridizajnu komplet sistemi në mënyrë që me u balancu vendimare. Edhe nevoja për redizajn sistemit është po ashtu diçka për cilën ka pajtim konsensual, nuk e di sa ka pas vullnet politik pas reklamës. Kthehemi me çështje tjera që kanë të bëjnë me kuvendin e veçantë në pjesën e dytë të emisionit. Realizoni ëndrrën tuaj me ofertën më të re nga NLB Banka, kredi për blerje, ndërtim apo renovim të shtëpisë, me norma atraktive të interesit dhe në periudha fatgjate kthimi. Tani deri në 10 vjet pa hipotek. NLB Banka. Dëshironi të pini qumësht, por nuk ju përshtatet gjithmonë. Provoni qumshtin e ri Alpskom la kota. Qumësht pa laktozë, i cili tretet më lehtë dhe ju bën të ndiheni më mirë. Qumështin e ri, Alpskom la kota tani mund ta gjeni në 2 variante, me 3.5 dhe 1.5% yndyrë qumështi, nga Ljubljanskem mlekarne. Jemi kthyer në studio duke vazhdu t'i numru disa prej agjencive se kush kujt i raporton të tipit të agjencisë veterinës. Okej, po flasim për një çështje e cila si interpelancë shkoj vonë, por spini që ju dha në seancën e kuvendit e bëri debatin interesant. Fjala është për vendimin e kryeministrit për paga, edhe spini që ju dha gjatë seancës është që ashtu deputet i keni pagat e larta, edhe nëse i keni miratu 7 ligje prej fillimit legjislaturës, gati që është legjitim pohimi. A pajtoni me ata që u thanë debat edhe me pohimet që kanë dalë media më pas. Nëse do një hymë edhe ndeja, janë pagat e larta, janë pagat e ulta të deputetëve. Në janë të ulta, veç janë të larta. Në atit në seancë që kam thonë që nuk është korrekte të hidhet topi, ne kemi të ulta, ju keni të larta. Nëse dëshirojmë të dalim nga kjo gjendje, atëherë urgjentisht duhet të hartohet ligji i cili do të rregullonte pagat, do të nivelizonte, do të harmonizonte pagat, qoftë në shërbimin civil, qoftë në nivelin politik, duke filluar nga presidenti i vendit, kryeparlamentari dhe kryeministri, ministrat e këshilltarët e më poshtë, deputetët e kështu me radhë. Por fakti që nuk është kjo rregulluar nuk na jep drejt që tash të fillojmë një luftë mes deputetëve dhe qeverisë. Qeveria ka në dorë, mund të hartoj një ligj, e ka pas edhe ajo paraprakja. E ka pas edhe ajo paraprakja, në nuk e kanë bën, pse nuk kanë bën nuk e di. Po mendoj që kjo legislatur do duhet një herë për gjithmonë të jep fund këtij kaosi në paga, të hartoj ligjin qoftë për shërbim civil, qoftë për nivelin politik, të cilat do duhej, edhe unë s'paku nëse vjen do të angazhohem që të jenë në harmoni me mundësitë që i ka financiare që i ka vendi dhe me gjitha mbi standardin, duke u bazuar mbi standardin e pagës mesatare që është në Kosovë. Nëse është një problem, këtu është pak një problem, ajo që quhet e drejta e fituar. Shpesh herë kur pagat njëherë vendosen qoftë në mënyrë arbitrare, qoftë në një mënyrë përmes një vendimi, zbritjet, ulljet e pagave pastaj shkaktojnë një farë lloj tërmeti, një farë lloj kaosi, edhe këtu zakonisht veprimet tilla ndërmarrin qeveri që kanë numra shumë, që janë më stabile, që nuk varen nga numrat e pakt. Ose kur bjet në kriza të mëdha ekonomike, siç ishte rasti me Greqinë, ku detyruan të zvoglojnë pagat, të zvoglojnë pensionet, të zvoglojnë gjitha privilegjet dhe beneficionet. Këtu në Kosovë pagat për nga mundësia buxhetore realisht janë të mëdhaja. Por janë të mëdhaja për faktin se shteti nuk shkon kokën për atë që është i papunë, për atë që është në raste sociale. Sepse ndihma sociale është aq e vogël dhe një numër i madh njerëzve fare nuk lajmërohen as që të kërkojnë punë në entin përpunësim, nuk lajmërohen as në ente social, se do të ballafaqoheshim me një krizë më të madhe financiare. Është lehtë të mbash pagat e larta në një vend ku shteti nuk ka një ligj që pagën e atij që nuk ka punë apo ndihmën sociale të atij që nuk ka punë e barazon me shportën.
në Gjermani, në Suedi, në Zvicër, në Gjermani, këto vende, paga me ullët është barabar me shportën. Ndihma sociale është me shport. Nuk mund të thua që unë kam 70 euro me të dhonë ty, apo 100 euro mujtë, dhe të ashtë jeto që shdush. Nuk kam asë një obligim dhe tje. Por fakti që nuk kem të regullu me shport, edhe nevojat arrim t'i plëtsojmë, ta që ashtu jo nevojat, por të plëtsojmë formalisht kushtin që detyrimin që ka shteti, shoqëria ndaj atij që nuk ka një vend punë, edhe kur marrim pastaj ato diskrepancën që krijohet mes pagave të deputetëve, zyrtarëve të lartë dhe të atij që nuk ka një punë apo ka një punë që paguhet pak, sidomos në sektorin privat, është merr. Edhe janë pagat e ulta, edhe shpesh herë në shumë biznese në kushte mizerje, punohet në kushte të rënda, ku punohet me orare të zgjatura. Mendoj që tash do të ishte mirë që pozitë opozit bëhen bashkë, që krejt këtë të harmonizojnë dhe të nivelizojnë dhe të vendoset një standard një herë për gjithmonë, ku pastaj nuk do të lëvizte asnjë mazhorancë në të ardhmen. Ku një ligj bile, unë do të thoja një ligj ku do duhet të mos ishte një ligj i thjesht ku kalohet me 31 deputet nga 61, por të vendoset me një ligj ku do të spaku të kërkoj një shumicë pak më kualifikuar, që të mos mbetet një çështje cilin do ta vendosnim tani të mos mbetej në dorë një mazhorance e cila shumë lehtë do të mund ta ndryshonte vetëm pse i ka numrat. Kjo është ajo që nuk është shumë popullore të flitet për këtë, por vërtet në gjendje kaq të rëndë ekonomike me dallime shumë të larta në paga nuk është mirë. Fakti, mirë po anën tjetër, fakti që kryeministri ishte i 69 në hierarkinë e pagave dhe ajo nuk i bën nder as vendit, as shtetit, as shoqërisë. Por nuk është pastaj zgjidhje me që është i 69 për të bën një zgjidhje përmes një vendimi arbitrar, më që duhet shkohet përmes ligjit. Kështu të shkohet përmes ligjit duhet vullnet politik. Vullnet politik s'ka pas asnjëherë që të miratohet ligj për qeveri. Rrjedhimisht kjo ju ka mundësu qeverisë e kaluar t'i ketë 20 e diçka zavendës ministra kësaj qeverie t'i ketë një 70, edhe krejt ata njerëz të marrin paga të shtetit që merr buxhetin prej këtij biznesit privat që i ka punëtorët në kushte të vështira. Mungesa vullnetit politik fiks apo thjesht mungesa e ligjit që do ta rregullonte këtë punë? Mendoj se çështja duhet të trajtohet pak më ndryshe. Kur flasim për trajtimin e kësaj çështje, duhet të shohim disa elemente. Elementi i parë është elementi ekonomik. Në çfarë stadi ekonomik gjendet Kosova? Elementi i dytë është elementi social, që përshtatet me elementin ekonomik, dhe elementi i tretë është elementi i buxhetit shtetëror. Pra në aspektin elementit ekonomik dhe social, Kosova edhe pse ka pas rritje të vazhdueshme ekonomike më të madhe se sa vendet e rajonit, prapë qëndron mbrapa në aspektin e përgjithshëm zhvillimit ekonomik, sepse kemi kaluar një fazë shumë të rëndë të luftës, një fazë para luftës 10 vjeçare të një okupimi, një fazë para okupimit klasik nga regjimi Miloševićit, kemi pas një fazë në kohën e komunizmit të diskriminimit të investimeve publike në Kosovë gjatë kohës komunizmit e tjerë. Pra, problemet ekonomike të trashëgume dhe sociale në trashëgume për një kohë gjatë. Por na po flasim, ju po referoni ma shumë kësaj pjesës kategorisë buxhetore, buxheti i shtetit dhe si trajtohet buxheti i shtetit. E vërteta është se buxheti i Kosovës është më i lehtësuar se sa buxheti i gjitha vendeve të rajonit edhe jashtë rajonit. Pse? Sepse borxhi publik në Kosovë dhe borxhi jashtëm nuk është i lartë. Dhe nuk merremi shumë, nuk na shton një sasi e madhe e buxhetit shtetit duke i servisuar borxhet. Pra në këtë mënyrë institucionet e Kosovës kanë arritur që me buxhet vetanak me ndërtu autostrada. Pak shtete në rajon ndërtojnë autostrada me buxhet vetanak. Ose i kanë donacion, ose i kanë borxh cilin e marrin me periudha 10 vjeçare afatgjata japin me koncesione të tjerë. Pra Kosova ka bërë veprime të tilla sepse duke pas borxhin e ulët, borxhin publik dhe borxhin e jashtëm të ulët, ka arrit me dhe duke mos pas nevojën me servisu borxhet shumë, ka arrit me investu parë të buxhetit në projekte infrastrukturore sepse ka
konsideru që projektit infrastrukturore japnin zhvillim ekonomik, në përmjet zhvillimit ekonomik japnin mirëqenie sociale e tjerë, edhe pse këtu kemi diskutime se sa jap impakt direkt në zhvillimin ekonomik dhe social në ndërtimin e autostrade. Pra në ndërtimin e autostrade është një projekt që zgjat 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet dhe punojnë 2000 vjet dhe ata 2000 vjet mas 3 vjet janë krejt pa punë. Pra, nuk krijon qëndrim të zhvillueshëm, zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Pra, në këtë aspekt kemi hapësira ku mund diskutojmë. Por le të kthehemi te kategoritë që janë brenda buxhetit dhe te pagat e zyrtarëve të lartë. Ka pas tendenca në vazhdimsi, unë jam qenë disa mandate në Kuvendin e Kosovës dhe gjithmonë është tentuar që të bëhet ligji për pagat e zyrtarëve të lartë shtetëror. Asnjëherë nuk është arritur me u bë, sepse ja tërheq qeveria, ja ndodh këtë që shkëshim zgjedhjet jashtëzakonshme e tjerë dhe mbetet në procedurë. Ligji për qeverinë po ashtu është një çështje e komplekse politike sepse qeveria përfaqëson vullnetin politik dhe ato balancat politike bëhen qeveri në fakt. Po le të shohim si kemi disa prej mekanizma. Për shembull, Kuvendi i Kosovës ka agjenci ose institucion që është konkurrent me ju, i cili ka buxhetin më të madh se Kuvendi i Kosovës. Pra, agjenci, institucion i themeluar nga Kuvendi i Kosovës, buxhetin ja cakton, ja jep Kuvendi i Kosovës, dhe ai buxhet është më i madh në tonësi se sa buxheti në tonësi i Kuvendit të Kosovës me paga, me ditje, me punë, me krejt. Pra, ekzistenca e Kuvendit të Kosovës shpenzon më pak se sa ekzistenca në institucioni konkurrenti juve që ju s'merrni kurrë për buxhetin e shtetit. Sakt, edhe paguajmë tatim. Edhe funksiononi goxha mirë. Pra, janë elementet cilat shoqënia për çështje të caktuara kujdeset, sepse disa institucione i bën, ka nevojë me pas institucione publike, ka dhe institucione tjera cilat i krijojnë dhe shpenzon miliona dhe shpreson që kurrë nuk kam i përdor. Pra, formon një institucion, shpenzon miliona ose miliarda për institucion, edhe lutet krejt populli, edhe barësit institucionit që inshallah se përdorim kurrë. Për shembull ushtria. Na bëjmë ushtri, blejmë armatim, blejmë aeroplana, blejmë tenka dhe thon, inshallah nuk na vjen kurrë dita me përdor. Sepse ai përdoret për 2 gjëra, dhe kryesisht janë të këqija. E para, nëse ki katastrofë natyrore, edhe dyta nëse ki sulm nga jashtë, ose sulm nga problemet brendshme të cilat duhet me përdorë edhe ushtrin situatat jashtëzakonshme. Pra, këto janë elemente për cilat shoqënia kujdeset. Por, prapë kthehemi te problemi i dizajnimit të sistemit të balancuar. Duhet me ridizajnu sistemi sepse gjitha këto agjenci dhe institucionet pavarura janë problem, ngarkesë për buxhetin dhe ngarkesë me administrat e me shpenzime tjera rrethuese dhe lehtësuese, të cilat janë probleme dhe më shumë shkaktojnë probleme se sa zgjidhin. Sepse nuk ka një hierarki të qartë të dhënies së përgjegjësisë dhe e bën një raport në Kuvend, kur fort pasojë për atë punë. Ska lënë raporti, s'ka kurrë hiç. Auditori thotë, edhe neve në raporti joni auditorit po thotë që ka probleme, tash është ex officio me u marr me këtë punë në prokuroria. Domethënë komplet sistemi kur kush nuk po jep llogari kërkon. Pra duhet me dizajnu sistemin në atë formë që llogaridhënia dhe përgjegjësia me kon e koordinuar, edhe përgjegjësia politike, në fundit çka është politika? Politika merr përgjegjësinë për qeverisjen e jetës publike dhe për me ndryshu sistemin, ata që janë pushtet bin ligje për me ndryshu sistemin me përshtat llogaridhënien e përgjegjësinë. Për këtë punë, na si Lidhja Demokratike e Kosovës, në programin ton mundohemi që momentin që vim me ndryshu këtë lloj dizajni dhe në ofertën nash politike. Ti kush thonë që keni qenë gati ton kohën pushtet të kjo në momentin që vim është 3 herë. Po kemi ndryshu dhe na për brenda dhe fazat në cilat kemi kalu kanë qenë fazat ndryshme për atyne që na duhet tash me i trajtu seriozisht. Sepse një pjesë e këtyre institucioneve që po pajtoni që si keni trajtu seriozisht deri më tash. Një pjesë e konsiderueshme këtyre institucioneve janë mbetorinat konsulmikut. Na kemi për shembull në ministri zyra rajonale e arsimit që përfshin disa komuna. Edhe kur qyti çka është rajoni? Në koncept s'ka, nuk ekziston. S'ka rajon. Edhe disa ministri ka 7 rajone, disa kanë 5 rajone, disa 2 rajone. Domethënë, sepse kemi pas konceptin e rajoneve për konsulmikut, dhe këto janë mbetorinat cilat duhet mu pastru në sistem. Dhe dënë një punë goxha të madhe, por besoj se shpejti do t'i kthejmë këtyre problemeve reale qeverisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës mbetet, jo vetëm kjo
tashme edhe kaluara mbetet vetëm një trup profesionale për të hartu ligje për të ashtu kuvendit. Dhe që shpenzon mas paku. Edhe që shpenzon mas paku. Tash kemi një prej disa rasteve, në fakt është një fenomen interesant që ndodhë në Kosovë që njerëzit të cilët në një mënyrë ose tjetrën janë shkaktarë të problemeve shndrohen në diagnostifikus të problemit. Tash ajo që ka po pajtohemi konsensualisht këtu është që po, shteti është duke dhënë rroga pak si tepër edhe pak si shumë të mëdha. Mirë po e di që e marrë me administratë publike pak ma shumë se ne të gjithë, ka hulumtime që pojnë për 10 mira vendet tepër të punës. E para që ndrojnë, e dyta, a është realizueshme që të pishën 10.000 ose ma shumë njerëz për i sistemit? Po, unë e kisha nisë me ato që shumë shpesh, gjatë fushatave, prej personave të caktun të partive politike është premtu që nëse ne vim në pushtet, qeveria për shumë do të ketë ma pak ministri. Kohën kër i ka pas 19, është propozu që do të ketë ma pak, kur është ardhë, nuk ka ndodhë. Dhe më thonë veç është rritë. Qeveria funit për cilën po flasëm i ka pas 19, ta shko ma shumë. Dhe më thonë nëse shkon të ministria 19. Qeveria kalume ka qenë... Jo, s'jom të bëjë, i ka pas... Ministri. Në kështë ta përzënës ministri. Apo, në më falë. Spangan. 19 ministri dhe 2 ministra pa portfall. Ta shiko pak ma shumë. Dhe më nëse shkon të ministria diasporës, ata thujnë, jo se tash... 10 mira njerëz të cilit janë te për të ngarkes për budget, jo për 50 apo edhe 2 ministra ma shumë, janë 70 vetë krejt. Qashtu bon, ka 50, ka 100 qashtu bon. Mendoj që këtu debati nuk ushtruan atë se po e rëndojnë budgetin 2 ministra ma shumë dhe 20 ministra ma shumë, por si da bëjmë që kemi të bëjmë me 10 mira, 10.000 njerëz, të cilët nuk i kanë pagat e vogla, nuk i kanë pagat e ulta, dhe ato janë barë reale e budgetit Kosovës, jo ministrat. Kjo nuk, shive, numri madhi ministrave, zëvendës ministrave, nuk është se e ngarkon budgetin sa për cilë një mesazh të gabuar, të qytetarë se nuk shojmë kokën për juve, duke e rrit numërin. Dërsa, jësë është në një barë e madhe në krahasim me ato barra që ja shkaktojnë teprica e agjensione, teprica e ngarkesa e mbi popullimi i drejtorive, i dikasterit ndryshme në administratë. Unë mendoj që, po gjithsesi, së është në dorën tema mësë më të leju, po unë po mendoj që ajo që ne bisedu, thamë, apo morëm pjesë në pyetjen e lartë, ka të bëjmë me ristrukturimin e nivelit të administratës, se nëse ma kështë më pyetjen edhe për ministra, për zëvendës ministra, unë do të kësha kritikuar këtë qasë cilën, jo vetëm tari, po që nga thaqe 1, thaqe 2, thaqe 3, ka shku duke u rri. Pra, ama ti për të pesh më shumë, më madhe, qështjes ministrave, zëvendës ministrave, sa i përket budgetit, në raport me 10 mira njerës, cilët janë në administratë, nuk më në që është e drejtë. Sa ma fragil që është koalicioni që është ma shumë ka ministra. Ta shko ma shumë sa ves ministra se deputet. Shiko, une nuk mundëm mrena 10 sekundave me i dhonë përgjigje një pytje. Mrena 10 sekundave unë ndërprejt. Problemi fillan prej kokës. Do më thonë, momenti që ti e shton numrin e ministrive, automatikisht kemi shtu numrin e zyrtarve cilët kanë me punu për ministrat. A është të vërtit? Jo, po. Në momenti që ki sot një ministrit të diasporës... Merën prej pjesëve tjera të administratës... Po jo se s'po merën, ata nuk po merën. Vishte përfundaj. Në momenti që ki sot një ministrit të diasporës dhe thunë nesër i shtuet edhe një pjesë e portfoli që është diasporë dhe investime strategjike, automatikisht aty vinja 5-60 edhe deri në 100 punëtor tjerë edhe kryot që ajë numër i malë që përfutit. A mujnë marë për ministrive tjerave? Jo, po marin. Nëse i marin i shkon shumë mirë, po nëse nuk besej që i marin. Po nëse i marin i shkon shumë mirë, edhe në ministri tjera kanë tepër, edhe komunat kanë tepër, edhe agjensit kanë tepër. Unë po pajtojmë që nuk është problem i kryum në 2, 3, 4 vitet apo në mujtë e funit. është problemi cili është kryu prej maslutës e deri sot. Sepse në kornizë kushtetuse atëherë në fillim, kur është bërë qeveria, nësë unë nuk gabëj, kemi fillu me 12 ministri. Sot kemi përfundu me 21. Kemi pas pak institucione dhe agjensit pavarër, sot e kemi një numër të malë pavarësisht sa jenë atu. E kemi 38 komuna, si cila komunë ka numër të malë të punëtore. Dhe të më thonë, e kemi një sektor publik e cilë është i mbi ngarku. Për me dalë të temet ajo që e thale arti, tek ligji i pagave, u tha edhe nga ana ju që për mendimit em nuk ka pas vullnet politik qoftë në anën e qeverisë, qoftë në anën e komendet për marrë një miliardë për paga.
Tash, kur është koha? Koha është që në program legislativ, Ministria Administratës Publike e ka në plan, në qershor, të vi patjetër me ligjin për paga, ndryshim ligjin për shërbimit civil dhe ligjin për organizimin e administratës publike. Dhe shumë shpejt do të vërtetohet se apo qalon ministria cila është teknikisht duke e draftu, apo po qalon vullneti politik në anën e qeverisë cila e miraton nëse nuk e miraton, apo kur shkon të kuvendi nëse do të ketë apo nuk do të ketë vullnet për ta miratu ato. Ajo që ka unë mendoj është që, edhe me gjithë që po pajtuam, është që duhet ketë një miratim të ligjit për qeverin, që të zvogloj numërin e ministrive dhe të vëj një regull të si ato të kryon, duhet ketë një ligj për paga që vën nivelizim dhe një farë pagë të njëjtë për një punë të njëjtë të zyrtarë në brenda administratës publike dhe këto çështje të vijen. Ka dhe i zhvilliminu debati që e patëm në njerë të rregulluar. Pastaj lart një tim ku do të më dal në kuadër të kësaj, që dje kemi pas e kemi diskutuar shumë shkurt me komisionin për legislacion, ku ka qenë kryetari dhe ka qenë kryetari, ka qenë çështja përfitimeve, është ligji për përfitimet e ish zyrtarëve të lartë publik, dhe është temë e cila është ngritur nga komisioni. Është kërkuar prej komisionit që të ketë një hulumtim nga Instituti Kosovar për Demokraci, që ka një projekt bashkë me USAID-in, dhe si janë praktikat e vendeve tjera se si përfitojnë për sa kohë dhe sa është lartësia e përfitimeve të ish zyrtarëve të lartë publik pas përfundimit të mandatit. Po flasim për ish president, ish kryetar të kuvendit, po flasim për ish kryeministër, po flasim për ish kryeprokuror, po flasim për kryetar gjykatës shtetësore. Ish që janë 6 pozita. 5-6. Po, dhe mu më kalon për shtypin një rast në Kroaci. Nëse kam gabim dhe nëse ju keni ulëmtu, lirisht mundi më korrigju. Pa ajo që unë e kom gjetë dhe me kolegët e tjerë që e kemi gjetë është që në Kroaci, në përfundim të mandatit, kur e përfundon mandatin, të jepet patjetër e drejta ti më u kthy në pozitën cilën e ke pas para mandatit. Dhe një vit e keni trajtim në përfitim që është 6 muajt e parë një pagë plot, 6 muajt e dytë e ki 50% të pagës. Ajo të na nuk është. Në ish zyrtari i lartë publik, që është ish presidenti, në bazë të ligjit, pas përfundimit, ka shumë benefite tjera, përfitime tjera, ka dhe 70% të pagës është për jetë. Që është për jetë. Pastaj është kryetari i kuvendit, pastaj është ish kryeministri, edhe deri te niveli ministrave që kanë për një vit 70% dhe zëvendës ministri me një vendim që është shkurtuar më vonë është 6 muaj 70%. Këtu janë vetëm përfitimin në kuptimin e pagave, ku janë përfitime tjera zyre, vetur, staf e tjerë që janë të tepërta, që po flasim për te asaj që sa t'janë në pozita e kanë një pagë, po edhe kur po elshojnë pozitën pra beneficionën nuk po kanë të rreshtët. Kështu që më veç mos të kesh kuptuar. Unë nuk jam që presidenti, kryetari i kuvendit, deputeti, ministri, momenti që përfundon mandatit me dalë në rrugë dhe mos me pas një farë periudhë të tranzicionit në jetën tjetër. Po mos jetë ajo pa limit. Vetëm jetë një limit. Veç diçka dashur më shtu këtu. Të këta 5-6 disa titular, do më thonë, kryetar gjykatë gjyqtarin, kryetar gjykatës shtetësore, kryeprokurorin, këta i kisha heq. Presidenti, ish presidenti, ish kryeministri janë pozita të ndihshme. Kryetari i kuvendit është njëri prej deputetëve, kështu që nuk ish dashur me kom personalisht, mendoj. Po ish presidenti dhe ish kryeministri për shkak të ngarkesës dhe punës dhe specifikave të informacionit që kanë, ish dashur me u trajtu më gjatë, sidomos ish presidentat. Do të mjaftosh është një farë komoditeti në i bë dëshpërzime. Për ta, por e kemi një problem tjetër shumë të madh për ish zyrtarët e lartë. Se ligji për shërbimin civil për shembull thotë që një person i cili ka mbajt pozitë lartë publike, politike, për 3 vite nuk mundet me punu në bord, në agjensi, në institucione e tjerë. Po ti janë ndalon për 3 vjetë, kështë edhe shkelje drejtave kushtetuese. Nëse janë ndalon për 3 vjetë me punu në institucion, për ato 3 vjetë du të me kompenzu, ose e heq ndalesën 3 vjeqare. Në thonë, duhet me u regullu këtë gjana, se është problem një zakonisht i madh. Nëse ti hin për shembull dhe bosh ministër ose deputet, nëse zëvendës ministër, një mandat, 4 vjetë, edhe ose 2 vjetë, 1 muaj, 3 muaj, ti nuk i drejt 3 vjetë më me u kthy me punu në institucione ku parashin me atë listë specifik. Ose në një bord, ose në një agjenci, ose në shërbim civil e tjerë. Pra është jashtëzakonisht më imi drejtës tonë, çka do me bë 3 vjetë ti? Do thonë, do të me rregullu sistemi. Ka thonë që jo nuk lejohet sepse po politizohet sistemi dhe edhe Bashkimi Evropian po kërkon që mos me u politizu sistemi, ka i thotë ndërpreja mundësin me punu, që ka me bojnë në momentin kur del në rrugë,
Dhe i duhet me gjetë një zgjidhje për jetën e vetë. Pra, nëse ti ja mohon një mundësi, duhet me ja kompenzu. Nëse nuk ja mohon, këtë në rregull është. Mos ja moho, mos e kompenzo. Shembulli i Kroacisë te ne është problem të vlejë edhe për shkak se Dërsa te kryeprokurori le të kthehet prokuror. Po, edhe vazhdon. Kryetari gjykatës kushtetuese ose në gjykatë tjetër le të bëhet gjyqtar. S'ka mujt më rizgjedh, le të rrinë gjyqtar. Nëse do në mës me konë, le të sektor privat, le të bëhet avokat, nuk e ndalën kërkush. Pra e në këtë sens, s'ka nevojë më kujdes shoqënia shumë për ta. Përveç nëse dalin pension ose kanë probleme tjera fizike ose dëmtim për shkak të punës psikofizik ose diçka tjetër, atëherë normalisht janë ligje tjera që rregullojnë këtë punë. Shembulli i Kroacisë në Kosovë është vështirë i zbatueshëm edhe për shkak të faktit që ka kryeministra ose kryetarë të kuvendit që ato kanë vendin e parë të punës. Teknikisht s'mund të kthehen në vend më hershëm ku kanë punu, nëse për herë të parë në trust figuron si kryetari i kuvendit, kështu që shembull i mirë, po vështirë i zbatueshëm tek ne, do qoftë ajo për çka folëm për gjatë emisionit është që nëse janë miratu 7 ligje prej fillimit të kësaj legjislature, është shifër shumë e ulët, edhe nuk ka asnjë agjendë në të cilën mund të thirrën që janë në kohë, qoftë agjenda reformave evropiane, qoftë agjenda tjera të cilat, ose ligje tjera për cilat janë të nevojshme të miratohen edhe të hynë në fuqi. Ajo që u tha është, po, me 61 vota, ky koalicion që është në pushtet aktualisht e ka shumë të vështirë. Ti kaloj të gjitha ligjet edhe ti komponoj të gjitha bordet të cilat janë gjysmake ose jo funksionale. Në të njëjtën kohë opozita e ka mundësinë edhe e ka të drejtën legjitime që ose të pamundësoj quorumin në seanca, ose të gjej mënyra tjera duke u thirrë në procedura që ta zgjas, ta prolongoj, ta zvarris sistemin ose procesin e miratimit të zgjedhjeve rreth asaj se sa janë fer këto taktika. Krejt tjetër temë është çka është fer në politikë në Kosovë, po flasim për një kuvend që do duhej ditëve të ardhshme të merret prapë me demarkacionin ose me këto temat e mëdha, dhe nëse do të jenë votat, do të jetë një provim i madh dhe një ngjarje e madhe edhe për këtë legjislaturë që thirrët spaku në demarkacionin si një prej pengesave. Duke falendruar Bilall Sherifin, Arben Gashin dhe Visar Rushitin, këtu e shlemëroj klikun për këtë javë, në fakt që jemi javën e ardhshme, miropafshim.